Antarët e Fisi Qapja bëhen sërish njestër atentateve me armë zjarri. Një i tillë u shënua mëngjesin e kësaj të shtune në lagjen e Min Matraxhiu, pranë banesës dhe kompleksit të familjes Qapja, dhe shënjestra atentatit ishte Ardian Qapja. Ky i fundit konsiderohet si i pari Fisit dhe është një ndër të dyshuarit për sulmin ndaj policisë në vitin 2016. Teksa ndodhej pranë banesës së tij rreth orës 9:30 minuta, Ardian Qapja u qellua me armë zjarri nga automjeti tip Benz me targa AA-616AB, por plumbat nuk kapën as atë dhe fatmirësisht as kënd tjetër. Pak më vonë automjeti nga i cili u qellua u gjeti djegur në një rrugicë në lagjen 5 Maj, me sa duket autorët e dogjën mjetin për të humbur gjurmët dhe u arratisën. Mësohet se makina ishte vjedhur nga një kompani biznesi dhe targat i kishin kopjuar një mjeti të ngjashëm që posedohet ligjërisht nga një fshinj i Fisit Qapja, me sa duket për të futur në zonën e banuar nga Fisi Qapja pa rënë sy. Ende nuk janë identifikuar autorët, por policia ka sekuestruar gëzhoja në vendin e ngjarjes. Forca të shumta të Renea zbarkuar në qytet në kërkim të autorëve, ndërsa deri më tani janë shoqëruar disa persona të njohur në botën e krimit në Elbasan, të cilët mund të japin detaje. Fisi i shumë përfolur i Qapjave është përfshirë në shumë ngjarje kriminale ndër vite dhe ndaj tyre janë bërë disa atentate. Krimet e kanë zanafillën në fund të vitit 2005. Në muajin dhjetor të atij viti, biznesmeni Sokol Qapja u ekzekutua në një lokal pranë Universitetit të Elbasanit. Më tre shkurt të vitit 2016 u bë një tjetër atentat ndaj Fisit Qapja ku u vran 3 persona, ndërsa jo më larg se 6 gushti i këtij viti u qellua me antitank drejt banesës së familjes Qapja. Fatmirësisht predha nuk shpërtheu, duke shmangur një tragjedi. Me sa duket atentatet nuk ndalen për Fisin Qapja, të cilët vjojnë shpesh herë të vijnë në shënjestër nga rivalët e tyre.